Rjedhën e lumit Lepenc, aty ku e kaloi fëmirin, Agron Rushitje e kujton si burim të gjallëris për fshatin biti e poshme të komunës së Shtërpcës. Por, ky lum për Rushitin dhe banorët e tjerë të fshatit nuk është më ashtu si ka qenë. Në ndonë që të lumë që të jena la, që të lumë e kina shfrytzu, kina zonë peshe, mirë po edhe shpit kër i kina ndërtu na, për këti lumit na kina nxerë dhe zolën. Kjo, pasi në vitin 2015, filluan punimet për ndërtimin e hidrocentralit Viça, i cili për prodhim të energjisë e përdor ujin e këtij lumi. Me këtë nuk u pajtuan banorët e fshatit Biti. Pasi vlerësuan se ndërtimi i këtij hidrocentrali do shkaktonte degradim të natyrës dhe veprimtarisë bujqësore në fshat, ata e kundërshtuan këtë projekt tek institucionet, por edhe me protesta. Diana Metushi nga Instituti Demokratik i Kosovës, e cila u doli në ndihmë banorëve, thotë se ka vërejtur disa parregullsi institucionale dhe mjedisore në procesin e ndërtimit të këtij hidrocentrali. Ishtë që në asnjë instancë nuk gjetëm një plan apo një matje hidrodinamike të resurseve të Kosovës. Gjatë analizës të dokumenteve, pam se për shembull raporti vlerësimit të ndikimit në mjedis, ishte një dokument teti vëbekt, ishte një dokument që nuk kipte asnjë paramas, asnjë indikator mas. Këto parregullsi Metushi ka adresuar edhe në prokurori përmes një padije në vitin 2019, mirëpo ende nuk është ngritur akt akuzë. Ndërkaq, shkelje në projektin e ndërtimit të hidrocentralit janë konstatuar edhe nga grupi punuesi themeluar në qershor të vitit të kaluar, në kuadër të Ministrisë së Infrastrukturës, Planifikimit Hapësinor dhe Mjedisit. Pavarësisht këtyre gjetjeve, gypat e hidrocentralit u vendosën në Lepenc dhe niveli i ujit në këtë lum ka rënë dukshëm. E për Diana Metushin, e gjithë kjo situatë është rezultati neglijencës së institucioneve të Kosovës. Megjithatë, sipas saj, ky problem ka një zgjidhje. Zgjidhja më e mira është që qeveria të ulet me investitorin, të diskutojmë detyrimet ndër një dy palëve, të hiqet ai hidrocentral prej aty, të lihet Lepenca ashtu si ka qenë. Lidhur me këtë çështje, ATV provoi të flasë edhe me kompaninë. Por ata nuk ishin të qasshëm. As në Ministrinë e Infrastrukturës dhe Mjedisit nuk folën për këtë çështje. E në anën tjetër, banorët e Bitis janë të vendosur ta mbrojnë lumin. Ata paralajmëruan protesta për muajin e ardhshëm.